Besimtarët myslimanë në Kosovë dhe në mbarë botën, nesër do ta festojnë Kurban Bajramin. Me rastin e kësaj feste, kryetari i Bashkësisë Islame të Kosovës, Myftiu Naim Efendi Tërnava, ka uruar besimtarët myslimanë. Në mesazhin e tij ai tha se kjo festë vjen pas përfundimit të Haxhit, njërit prej pesë shtyllave të Islamit, duke shtuar se Kurban Bajrami bart mesazhe dashurie, paqe, solidariteti dhe respekti për njëri-tjetrin. Kjo natë e bekuar na rikujton madhështinë e besimit, fuqinë e sakrificës dhe vlerat që e mbajnë të fortë familjen, shoqërinë dhe kombin tonë. Kurban Bajrami lidhet ngushtë me adhurimin më madhështor të Haxhit, me qëndrimin në Arafat. Sot është dita kur miliona besimtarë nga mbarë bota bashkohen në lutje, përulësi dhe kërkim faljeje para Krijuesit në rrafshnaltën e Arafatit. Qëndrim i cili na mëson barazinë mes njerëzve, pastërtinë e zemrës dhe nevojën për t'u kthyer gjithmonë tek paqja, drejtësia, mëshira e solidariteti. Andaj në këtë natë feste e reflektimi, mesazhi i Bajramit bëhet edhe më i fuqishëm, kur ne zgjedhim paqen para urrejtjes, dialogun para konfliktit dhe humanizmin para interesave që sjellin shkatërrim. Sakrifica dhe solidariteti që simbolizon kjo festë na ftojnë të mos heshtim përballë padrejtësisë, por të lutemi dhe të angazhohemi për një botë më të drejtë, më njerëzore dhe më të sigurt për të gjithë. Myftiu Tërnava po ashtu theksoi se festa e Kurban Bajramit shoqërohet me sakrificën e besimtarëve myslimanë, të cilët therin kurban për hir të Krijuesit. Kurbani na kujton se njeriu fiton vlerë kur di të ndajë nga vetja për të tjerët, kur ndihmon nevojtarin, kur afron zemrat dhe forcon solidaritetin mes njerëzve. Zoti i Madhërishëm thotë: Me të vërtetë, Ne të kemi dhënë ty begati të shumta, andaj falu vetëm për Zotin tënd dhe prej kurban. Të nderuar vëllezër e motra, sot më shumë se kurrë kemi nevojë të ruajmë traditat tona më të mira, të forcojmë familjen si themel të shoqërisë dhe të kultivojmë respektin, dashurinë dhe kujdesin për njëri-tjetrin. Bajrami është festë që bashkon gjenerata, hap dyert e zemrës dhe rikthen vlerat e mirësisë, faljes dhe mirëkuptimit. Në këtë mesazh Myftiu Tërnava, duke iu referuar zgjedhjeve të vendit më 7 qershor dhe fushatës elektorale, bëri thirrje që qytetarët të mos përçahen, ndërsa partitë politike të jenë të bashkuara për të mirën e vendit. Ceremonia qendrore e Kurban Bajramit mbahet në Xhaminë e Madhe në Prishtinë. Bashkësia Islame e Kosovës, me rastin e kësaj feste, ka organizuar therjen e përbashkët të kurbanëve, ku besimtarë nga vendi dhe diaspora i janë bashkuar këtij organizimi përmes porosive në platforma online, si dhe në xhamitë më të afërta në gjithë territorin e Kosovës.